Rrugën 28 nëntor të qytetit të Vlorës do të shkojnë pranë familjes së Fezie Rësulaj për të pyetur se pse ka trokitur në dyert e emisionit Stop. Atëherë zonjë, ju keni bërë një ankesë pranë emisionit Stop. Çfarë kërkoni konkretisht? Në emisionin Stop unë kërkoj kam 3 fëmijë nga 2 çupa dhe 1 djalë. Djalin e kam të sëmur me i vajs. Merja 8 muaj kujdestarin dhe më vonë nuk ma danë. Kërkova llogari, vajta ju thash pse, thanë është urdhër nga ajo socialja. Tani, ky është shumë i sëmur. Unë e shtroj gjithmonë në spital të Tereza në Tiranë. Djali ndërkohë merr ndonjë kemp invaliditeti? Djali merr vetëm kemp. Tani për tani kam gati 2 vjet. Nuk e di pse ja hoqën kujdestarin. Ky nuk do shërohet me bukë me djatë. Unë kam 3 fëmijë, marr një pension 270.000 lekë. Qa ti bëj unë ato? 3.000 lekë në ditë një fëmijë. Do haj, do pi, do sëmure, do marr ilaçet. Me gjithë atë, unë doja të isha e qartë që përse i iqet djalit? Unë jam gjyshe, nuk jam nën. Si gjithë të tjerë që kanë fëmijë të sëmur, unë jam për ysmet për vete. Kërkon kujdestarin për përballuar jetesën. Jetesën. Këto kisha. Zonja Fezie, historia familjes tuaj ka shumë tragedi brenda. Dhëndri ndroi jetë pas më infektua nga hivajci. Vajza po ashtu, lindi 2 vajza të tjera që fatmirësisht nuk janë të prekura nga hivajci dhe djali vogël e ka marrë prej nënës. Çfarë mund të na thuash? Kjo është vajza ime. E kam patë vajzë të vetme. E martova të shumos të shtosh, ta kisha dhe unë për pleqëri. Dhe këtu ka dalë nuse. Ka 2 vajza dhe djalin. Djali ishte i sëmur. Kërkon ysmet dhe ushqim.